Pas ditën e djeshme në ambjente të qëndrës kulturore Aleksandër Mojsiu, është zhvilluar konkursi letraro-artistik penarinore 2021, i cili është organizuar në bashkëpunim me Bibliotekën Publike Durrës dhe 14 shkollat e mesme publike dhe jo publike të qytetit. Nxënësit e shkollave do të konkuronin midis tyre për të fituar trofeun për poezin apo prozën më të mirë. Konkursi u finalizua me ndarjen e çmimeve, ku shkolla Jan Kukuzeli dhe Naim Vrashi fituan çmimet speciale. Në skenë u ngjitën edhe pjesë folklorike, siç janë vallet tradicionale, por nuk munguan as këngë dhe tingull kitaresh. Për sa i përket ndarjes së çmimeve, drejtoresha e bibliotekës Mirela Ylli u shpreh se nuk ishte shumë rëndësi, pasi të gjithë kishin bërë një punë të mrekullueshme. Ishte një bashkëpunim shumë i frytshëm dhe mendoj që ky bashkëpunim midis shkollave do jetë gjithmonë në vazhdim dhe pati goxha pjesëmarrje, pati shumë fitues dhe mendoj që për ne nuk ka fitues, sepse të gjithë ishin të mrekullueshëm, ishin të gjithë në një nivel, por veturia vendosi që t'i jap ashtu disa çmime speciale, nga çmimet e treta, dyta dhe të para, dhe çmime speciale. Dhe dy çmime speciale ju dha në shkollës Jan Kukuzeli dhe shkollës Naim Frashëri. Pas suksesit që kori konkursi penarinore, mendohet se do të vazhdoj të organizohet edhe në vitet e ardhshme.